Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qëndror të lajmeve në Radio Televizionin 21, në kryet të cilit edhe sot janë zhvillimet rreth procesit të dialogut dhe përgatitjeve për zgjedhjet e mundshme në veri. Bashkimi Evropian nuk ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që t'i përmbahen zotimeve që dalin nga marrëveshja e Ohrit për normalizimin e raporteve. Njëri nga zëdhënësit e BE-s, Peter Stano, tha se Kosovës i kërkohen hapa të shpejt për themelimin e asociacionit si pjesë e marrëveshjes. Ndërkohë, qeveria tha se zbatimi marrëveshjeve duhet të bëhet në mënyrë të drejtë dhe të barabartë nga palët e përfshira në proces, pa i dhënë prioritet vetëm asociacionit. Opozita në Kosovë tha se qeveria ka pranuar një asociacion që sjell autonomi për komunat me shumicë serbe. Bashkimi Evropian kërkoi nga Kosova dhe Serbia që sa më parë të rinisë procesi dialogut në mënyrë që palët të mund të trajtojnë çështjet e rëndësishme për normalizimin e raporteve. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano tha se nëse nuk ka përparim në dialog, nuk ka përparim as në rrugën evropiane për Kosovën dhe Serbinë. Nga qeveria u kërkua themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Like with everything in the dialogue, the timelines are actually not really in our hands. Sikurse çdo gjë në dialog, afatet kohore nuk janë në dorën tonë. Afatet kohore varen nga aftësia e palëve për të përmbushur kërkesat e nevojshme, kriteret apo zotimet. Palët duhet të fillojnë të punojnë si duhet në normalizim, të ecin para në agjendën evropiane, pasi nëse nuk ka progres në dialog, s'ka progres edhe në rrugën evropiane. E ka sekur BE-ja këtë në disa raste. Është esenciale zbatimi i marrëveshjes ku bën pjesë edhe asociacioni i komunave me shumicë serbe. Në qeveri thonë se mbesin të përkushtuar në proces të dialogut dhe zbatimin e marrëveshjes e arritur në Bruxelles dhe Ohër. Zëdhënësi i qeverisë përparim kryeziu tha se sekuencimi dhe zbatimi marrëveshjes bazike dhe aneksit duhet të bëhet në mënyrë të drejtë dhe të barabartë për palët e përfshira në proces. Në opozitë quajnë zvarritje të qëllimshme të qeverisë themelimin e asociacionit, duke kritikuar kryeministrin Kurti se po krijon kriza në veri për t'u shmangur themelimit e asociacionit. Deputeti i PDK-s Sisen Berisha tha se asociacioni që ka pranuar Kurti do t'i sjell autonomi komunave me shumicë serbe. Nxjerrja e çështës së asociacionit në Bruxelles, si temë e Bruxellit, ka me rreziku që në Kosovë të kemi një autonomi territoriale e cila do të qojë në regionalizim së pari edhe pastaj në një federalizim të arshëm që është projekt edhe serb, po edhe i padrinosti politik të Elbin Kurtit dhe aty po qojnë gjithë hapat. Rezistenca e tij tani për të zbatuar obligimet që ka marrë në Bruxelles dhe në Ohër është rezultat i të kupturit se ka bë marrëveshje të dëmshme për Kosovën. Analisti politik Albinot Maloku vlerëson se qeveria nuk po e konkretizon hartimin e statutit të asociacionit, prandaj faktori ndërkombëtar po kërkon hapa të shpejt. Sipas tij, çdo zvarritje për themelimin e asociacionit do të ketë pasoja në raport me faktorin ndërkombëtar. Dhe për çështjen fjalë, tjetë të gashme në propozimin e vetë. Shpjegimi se është vetë menaxhim për një fenomen që ka qenë asociacioni komunave, ka qenë një farë tentimi për pas një qasje lehtësuse ndaj opinionit publik. Mirë po thelpsisht, faktorin e ndërkombëtar po e kërkon themelimin e asociacionit komunal me shumicën serbe dhe çdo vazhgitje në këtë proces është pengesë për përparimin, parafrimin e Republikës Kosovës me instanca ndihmuese të shtetit Kosovës që në këtë rast i bie me shtetet e bashkuara të Amerikës. Ambasadori i Shubas, Jeffrey Hovnier, tha se kërkojnë nga Kosova levizje të shpejt për të quar përpara negociatat për krijimin e një asociacioni të komunave me shumicë serbe. Opozita në Kosovë ka cilësuar si bledhje kohe për pjekjen e qeverisë që të hartojë udhëzim administrativ për organizimin e një peticioni të qytetarve për largimin e kryetarve nga komunat në veri. Ndërkohë Bashkimi Evropian tha se zgjedhjet në pjesën veriore duhet të mbahen shpejt dhe në mënyrë gjithëpërfshirëse. Një takim i një grupi punues të Ministrisë së Pushtetit Lokal për hartimin e udhëzimit administrativ për zgjedhjet në veri pritet të mbahet në fundjavë për të diskutuar mbi një draft të parë të tij. Grupi punues ka thënë se deri më 1 shtator do ta paraqes udhëzimin dhe pastaj pritet të nisë procesi për organizimin e peticionit të qytetarëve për largimin e kryetarëve në komunat në veri. Por Bashkimi Evropian kërkoi sot nga qeveria e Kosovës që të organizojë shpejt zgjedhjet në veri dhe që në to të marrin pjesë serbët e Kosovës.
Kemi thënë disa herë se zgjedhjet e parakoshme duhet të shpallen sa më shpejt e të mundur në të katër komunat. Duhet të organizohen në mënyrë të plot dhe gjithë përfshirëse. Kjo nënkupton pjesëmarrje të plot dhe të pakusht të serbëve të Kosovës. Qeveria e Kosovës vijon të këmbgulë që vetëm përmes peticionit mund të largohen kryetarët e komunave në veri, përderisa në anën tjetër antari Partisë Demokratike të Kosovës, Blerim Gjoshi, tha se nuk janë krijuar kushte për mbajtjen e zgjedhjeve në katër komunat veriore. Ne nuk besojmë seriozitetin e kësaj qeverisë. Ajo vetëm është duke tentuar që të blejë kohë, nuk i takoni ministrisë në këtë rast që të parashëh mënyrën se si do të mbahen zgjedhjet. Ne nuk kem po që u kriju në e par momentu me mbojt gjithë. Misioni OSBE-s në Kosovë i tha të njëtën radio televizionit 21 se është i gatë shumë të antimoj qeverim për hartimin e udzimit administrativ, por misioni tha se për organizimin e zgjedhjeve janë përgjegjëse institucionet e Kosovës. Eugen Cakolli nga Instituti Demokratik i Kosovës e shesi këtim prapa nëse do të kërkohe ndim nga ndërkombëtarët për mbajtjen e zgjedhjeve në veri. Konsideroj që KQZ-ja ka gjitha resurse dhe kapacitetet e nevojshme për të organizuar një proces zgjedhor pa ndimën qoftë të misionit të OSBE-s në Kosovë apo edhe instancave tjera ndërkombëtare në Kosovë. Për kundrazi, unë besoj që në rast se ka involvim të këtyre të fundit, atëherë kjo do të përbënte një regres për Kosovën. Ndërkohë njësi i sigurisë Nureddin Ibishi tha se Kosova ka kapacitetet të mjaftueshme për të mbajtur zgjedhjet dhe bëri me dije se tensionet mund të inicohen nga strukturat ekstremiste. Së përket kapacitetive të sigurisë, edhe të Kosovës edhe prezencën ndërkombëtare të sigurisë, mendoj që kemi kapacitetet të mjaftueshme për mbajtjen e zgjedhjeve në veri të Kosovës, por se situata do të tensionohet, ajo nuk po mbarohet nga institucionet e sektorit të sigurisë, kuptim të inicimit që thjesht aktivizimit të strukturave ekstremiste serbe në veri të Kosovës, që dhe po bëhet nga autoritetet e një vendi i fshin, pra në kryem i presidentit e Serbisë Aleksandar Vučić. Misioni i NATO-s në Kosovë njoftoi të mërkurën se do të ketë lëvizje të shtuar të trupave dhe automjeteve të saj në territorin e Kosovës gjatë ditëve në vijim për siç tha për të kryer procedura normale. Tre policë të rinj serb të Kosovës që sapo ishin bërë pjesë e këtij institucioni dhanë dorëheqje. Gjë që ndodhi në kohën e presioneve ndaj tyre. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Uleksi kanë shprehur shqetësimin për dorëheqjen e këtyre policëve serb. Shefi i Uleksit, Barbano, tha se po i përcjellin nga afër këto zhvillime, duke theksuar se përbërja e policisë duhet të përfaqësoj shoqërinë që i shërben dhe e mbron. Misioni është i përkushtuar të mbështesë përpjekjet e policisë së Kosovës që synojnë zhvillimin e policisë efikase, përfaqësuese dhe të përgjegjshme në fushveprim më të gjerë të sundimit të ligjit, ka shkruar Barbano. Edhe ambasadori i SBA-ve në Prishtinë, Jeff Hovenier, ka thënë se SBA-t ndajnë të njëjtat shqetësime sikurse Bashkimi Evropian lidhur me dorëheqjen e tre pjesëtarëve serb nga policia e Kosovës. SBA-ja është e përkushtuar për një forcë policore të Kosovës që është multietnike për t'ju shërbyer të gjitha komuniteteve dhe policet e saj duhet të jenë në gjendje të punojnë të lirë nga intimidimi, ka shkruar ambasadori Hovenier. Gjykata në Shqipëri i la në burg pa afat asamblistin e lëvizjes vetëvendosje Besnik Mujeci dhe të arrestuarit e tjerë në operacionin antidrog ku kapën me substanca narkotike me vlerë 400.000 euro. Të gjithë të arrestuarit do të hetohen në qeli. Rasti kanë gjallur valë reagimesh në Kosovë dhe akuza në drejtim të partisë në pushtet, ndërka që opozita ka kërkuar hetim të gjerë të rastit. Penale e Tiranës caktoi burg pa afat për asambleistin e vetëvendosjes Besnik Mujeci, shtetasin tjetër të Kosovës dhe tre shtetasit e Shqipërisë të cilët u kapën nga policia me mbi 11.000 doza ekstazi me vlerë rreth 400.000 euro. Rasti nxiti një varg reagimesh andaj e këndej kufirit, ndërsa në Kosovë opozita i kërkoi prokurorisë hetim të gjerë të rastit nëse bëhet fjalë për jetë dhe mbështetje politike. Ish drejtori i Policisë së Kosovës Reshat Maliqi tha se Kosova dhe Shqipëria ka një bashkëpunim të mirë në luftimin e kontrabandës me narkotik, por megjithatë ai theksoi se duhet një bashkëpunim më i gjerë edhe me qytetarët.
Rastet e fundit po dëshmojnë që një pjesë e drogës mbetet edhe mërënda teritorit Kosovës dhe Shqipëris për konsum mërëndshëm që numri atyre që më përdorin drogës dhe dit është në rritje. Nga njëherë këto raste kërkojnë ko matë modhe që tetohen dhe kërkojnë edhe bashkëpunimin edhe qytetarve edhe subjektëve tjerë që të nëndimojnë që personet e tilë të arrestohen. Pas arrestimit të asambleisit të vetëvendosjes Mujeci, opozita ka adresuar një varg kritikash për partinë në pushtet, me akuzat se ajo ka qenë në dieni për kontrabandën me narkotik. Edhe nga PSD-ja pati akuza në drejtim të vetëvendosjen për ndërlidje me rastin. Vetëvendosja më nuk do të fol kur për korrupsion. Pra ajo lëvizja vetëvendosje që e ka pas monopolin, që ka dhënë vetët monopolin për me shpërnda certifikatat moralit, me dje ka përfundue e punë. Ish dash mode me përfundue, për me që rasti Nagib Krasniqit ose rasti Martin Berishajt kanë pas hapsir manevrimi, këta kanë manipulue opinionin, me këtë rast jeshën spat, se e pam drogo në foto, i pam video i qizimot, pra spaton asë një hapsir minimale me e interpretuar që shdojnë vetë, pra ndaj edhe u distancun nga rasti. Jo pse jonë parimor, po spaton hapsir manevrimi. Si pas njozve të siguris për masat e kontrabandës me lënd narkotike janë shqetsuese. Ata thonë se kjo loj kontrabande është gjëja më e keqe që i kanë dodhur Kosovës. Për mes pozicionet të caktura kanë kesh përdojë pozicionet të tyra zërtare duke mundësuar që të bëhë trafikimin në formatat e ndryshme dhe kjo është shqetsuese për faktin që tani me organet të siguris në Republikën e Kosovës nuk kanë patë ndonjë informacion relevant që kjo individ është duke eksportuar dhe trafikuar substanca narkotike të ardhur nga vendet perëndimore. Kosova të bëhet një vend eksportues i lëndëve narkotike është vërtet një lajm shumë shqetësues për shtetarët e Republikës së Kosovës. Neve jemi të vetëdijshëm që në të kaluarën në Kosovë, Kosova ka qenë edhe destinim i vendeve të cilët kanë eksportuar, domethënë drogë në drejtim të Kosovës. Mund të themi se tani më shumë është konsideruar një vend që ka mund të përdorues të lëndëve narkotike, por në asnjë moment që neve eventualisht jemi prodhues. Edhe numri i përdoruesve të lëndëve narkotike ka shënuar rritje sipas qendrës Labirint. Në databazën tonë kemi 2850 persona që kanë kërkuar ndihmë tek ne. Ne regjistrojmë vetëm persona që kërkojnë ndihmë dhe marrin si më thon shërbime më të fillë edhe mjekësore. Jo çdo person regjistrohet në databazën tonë. Sipas statistikave tona në bazë të kërkesës për trajtim edhe në bazë të punës sonë në terren, ne besojmë se në Kosovë janë rreth 35 deri në 40,000 përdorues të drogave. Pas arrestimit, asambleisti Mujeci u përjashtua nga të gjitha strukturat e lëvizës vetëvendosje. Zyrtar të institucioneve të Kosovës përfshir edhe ministrën e drejtësis Albulena Haxhiu. Thanë se ndaj Mujecit dhe të tjerve, institucionet e drejtësis duhet të japin dënimet maksimale. Në seancën gjyqësore kundër ish udhëheqësve të UÇK-s në Hagë, avokati ish presidentit Thaçi Gregori Kohe ka ballafaquar dëshmitarën e prokurorisë Dragica Bozhanić me deklaratat e saj të mëparshme në proceset të tjera gjyqësore. Pas kësaj, ajo ka pranuar se civilët serb në fshatin e saj ishin të armatosur nga Serbia para ngjarjes kur ajo thot se UÇK kishte sulmuar banorët. Avokati vetëm nga mbrojtësit e 4 të akuzuarve, i cili intervistoi dëshmitaren e 17 të prokurorisë, e ka pyetur atë rreth armëve dhe municionit që kishin serbët në fshatin e saj. Dëshmitarja tha fillimisht se autoritetet serbe u kishin dhënë armë serbëve civil në Kosovë në një periudhë më të hershme se në vitin 1998. Kur gjërat të ndrikuan në Kosovë në vitet 90, është vërtet apo jo që autoritetet serbe ju dhan armë civilve në përshatra? Kjo ka ndodhur përpara, se në çfarë viti ka ndodhur kjo gjë, këto nuk e mëmend. Por nuk ka ndodhur atëherë, ka ndodhur më herët, mbase ka qenë viti, nuk e di se cili vit ka qenë, me thënë të drejtën, por goxha më përpara se sa ndodhën gjërat që po shkrohen. Burrat e shtetit tuaj që marr armë nga Serbia, ka ndodhur kështu, çka ky apo jo? Përgjigje po. Autoritetet serbe i jepnin armë civilve edhe në demonstrata. Kështu ka qenë? Jo, jo në protesta. Armët janë shpërndar për burrat. Mendoj se armët janë shpërndar secilit burr. Ndërkohë, bashkëshorti im
nuk ishte armë, ose nuk ju dha një armë, sepse nuk dinte se si përdorte armën, ndërkohë që djali im ishte shumë i vogël, që asaj nuk mori, nuk ka marrë armat. Sipas dëshmitarës, armët u ishin dhënë në kohën e demonstratave të shqiptarve në Kosovë. Ditën kur ndodhi incidenti, shumë prej serve në fshat erdhën tek shtëpia juaj apo jo? Po, po. Por ata erdhën në shtëpinë tuaj, ata kishin marrë me vete edhe armët që kishin dhënë autoritetet serbe. Kështu, nuk i kam parë këtë, por ti e ke parë që ata kishin marrë pushka apo armë me vete, e ke parë këtë gjë apo jo? Në që se i kam pasur me vete, i kam pasur, po unë nuk i kam parë. Vetëm kur filluan të shtonat, vetëm atëherë, unë e mëre vetë që ata kishin armë. Jo. Sa Banzic, fërstët, o but. Slavica Banzic kishte një jelek që i kishte veshur, por nuk kishte armatosur. Dhe nuk ishte as armë, as një gjë thjesht, ishte një jelek të veshur. Gjigje, jo. Ishte një jelek ushtarak, por nuk ishte as një gjë në të. Gjatë kësaj biseda, avokati ka lexuar një dëshmi që Bozhanić e kishte dhënë në Beograd në vitin 2011, ku ajo kishte theksuar se të gjithë banorët serb që kishin shkuar në shtëpinë e saj, një natë para incidentit ishin të armatosur. Ndërkohë, trupi gjykues ka urdhëruar vazhdimin e paraburgimit për Hashim Thaçin dhe Kadri Veselin, po ashtu trupi gjykues ka urdhëruar vazhdimin e paraburgimit të Jakup Krasniqit, si dhe ka hedhur poshtë kërkesën e tij për lirim të përkohshëm prej 2 javësh gjatë pushimit veror. Kjo është bërë e ditur nga shefja për informim në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, Angela Djep. Ditra minator të ndërmarje Strepqa, para ditën e sotme në Standërg, sërish ishin në grevë shkaku i mos realizimit të pagave për muajin korrik. Ndërkohë u konfirmua se në mesditë janë ekzekutuar pagat e korrikut për të gjithë minatorët e minierës Strepqa. Kryetari i Sindikatës i Minatorëve të Trepqës, Ibrahim Jonuzi, ka thënë se minatorët gjenden në kushte shumë të rënda financiare, andaj po grevojnë për shkak të vonesës së pagave. Për shkak mos realizimi të pagave të minatorëve, minatorët po shpenjin pagaci përmes kësaj greve. Definitivisht janë në kushte jashtëzakonisht të rënda për shkak obligimeve ndaj institucioneve bankore, obligime familjare, për shkak planifikimeve të jetës së përditshme. Minatori Miftar Mehmeti theksoi se ka qenë i detyruar të krijojë raport me një bankë komerciale dhe tani për shkak të vonesës së pagesës së këstit mujor i janë paraqitur probleme. Ai shpreh hallin e tij se banka komerciale i ka dërguar disa herë mesazhe telefonike për të paguar këstin mujor. Është të morë mesazhe si të jem prej banke për kredi. Në anën tjetër, Enis Abdurrahmani, ushtrues detyre i kryeshefit ekzekutiv të ndërmarrjes Trepqa, ka konfirmuar se sot gjatë ditës, siç u shpreh ai, falë subvencioneve të ndara nga qeveria, kanë ekzekutuar pagat për të gjithë minatorët e Trepqës. Sot janë ekzekutuar pagat për gjithë punëtorët e ndërmarrjes Trepqa SHA. Pagat janë ekzekutuar falë subvencioneve të ndara nga qeveria e Republikës Kosovës dhe falë angazhimit më të Ministrisë Ekonomisë. Kemi pas të të disa kriza si rezultat i faktorëve të jashtëm që janë pamenagjushëm nga ona jonë, si që është rënje e çmimit metaleve në bursë, si dhe pashtu edhe kursi i paritetit dolarit do të 10 euros dhe edhe shumë probleme tjera do të që kanë qenë si rezultat i krizës e energjisë dhe krejtë këta faktorë kanë prek në formë direkte, do thotë, tyrat dhe tordrat e ndërmarrjes, dhe kjo është shoqëruar edhe me rënjet produktivitetit. Minatorët kanë nisur protestën një javë më parë shkaku i mos ekzekutimit të pagave të muajit korrik. Minatorët në Mitrovic patën hyrë në grevë edhe një muaj më parë në korrik për mos ekzekutim të pagave të muajit qershor. Buxheti i komunave për vitin 2024 arrin në 742 milion euro, ka bërë të ditur Ministri i Financave Hekuran Murati. Si pas ti, nga fillimi i mandatit për 3 vjet, buxheti vjetor i komunave është rritur për 195 milion euro. Do të dhëna, Ministri Murati i kumtoi pas dorëzimit të qarkorës së dytë për buxhetin komunal për vitin e ardhshëm. Ai tha se po bëhet tashmë viti i dytë radhazi, që rritja e bugjetit është në përqindje 2 shifrore krahasuar me vitin paraprak.
në vlerë absolute bugjeti viti 2024 rritët për gati 90 milion euro krahasuar me vitin 2023, ka thënë ai. Gjashdhjetetre persona janë prekur nga meningjiti që prej muaj qërshor, ndërsa 2 prej tyre janë hospitalizuar në klinikën infektive. Mjekët në këtë klinik thonë se ka një rritje të lehtë të rasteve në krahasim me vitet e kaluara. Ministria e Shëndetësisë përmes një komunikate kërkoi nga qytetarët që të kenë kujdes të shtuar, veçanarisht në pishina dhe vendet e freskimit. Meningjiti është cilësuar si një sëmundje me rrezikshmëri të lartë. Kokëdhimbje, të vjella, marramendje e dhimbje muskush janë simptomat e para të sëmundjes së meningjitit që prek cipën e trurit. Kjo sëmundje ka përfshirë Kosovën në ditët e fundit dhe klinika infektive, thasi që nga qershori janë prekur 63 persona, 2 prej të cilëve janë të hospitalizuar. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka kërkuar nga qytetarët që të kenë kujdes të shtuar edhe sa i përket kontrollit të vazhdueshëm të ujit të pijes dhe klorizimit të tij. Meningjiti mund të prek këdo që bie në kontakt me agjencin, por disa grup mosha janë më të rrezikuara. Siç njofton Ministria e Shëndetësisë, rrugët e përhapjes së infeksionit mund të jenë pishinat, vendet e freskimit, kontakti dhe uji për pije. Kryeshefi i Departamentit të Mjekësisë Familjare në Qendrën Kryesore të Mjekësisë Familjare në Prishtinë, Valdet Hashani, thot se Kosova është familiarizuar me këtë sëmundje dhe ka mjaftueshëm barna për trajtimin e saj, edhe pse rrezikshmëria është në nivel të lartë. Realisht, kjo është sindrom meningjiale, që në kupton grupin ose grup të simptomave të meningjitit, e meningjitin në kupton pezmatim cipave trunit ose meningjeve. Si sëmundje, është jashtëzakonisht e rrezikshme, vdekshmërinë e ka nga 5-30%, varësisht prej nga shkaktari cili e shkakton, është bakteriale apo virale, mirë po fatmirësisht nëse detektohet me kohë, trajtohet në spitalet tona dhe kemi edhe mjetet edhe barnat për trajtim. Infektologu Hamdi Ramadani thot se numri të prekurve me këtë sëmundje është në rritje me vitet e kaluara dhe kërkon kujdes të shtuar nga qytetarët. Fillimi i sëmundjes është në fillim i ngjajshëm me një gjendje gripoze, me një grip, ta quajmë epidemik ose grip veror, sepse në juve dini e kemi dhe gripin veror që shfaqet ashtu. Temperatura dominante, si sindrom infekcioz i njoftur në mjekësi, dhimbja kokës dhe një lodhje plokështi dhe me dhimbje të moskëve. Kjo është ajo që quhet sindroma e përgjithshëm infekcioze dhe këto freskime, të restorana, pishina tira i konë ma të kuvizume dhe nuk ka pas. E dyta njerëzit kanë qenë ma pak të koncentrum, tash është një invazion me i madhë, ju shifinë në Kosovë, po vinë edhe mërgata, po vinë edhe shumë njerëzit edhe shumë faktorët e tjerë kanë diku që si vjetë mërdej tjetë ma e përgjë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës rekomandon qytetarët që të kontrollojnë dhe klorizojnë ujin për pije, gjithashtu edhe të pishinave. Meningjiti mund të jetë bakteriale, virale, parazitare, apo dhe nga përdorimi i narkotikëve. Për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë RTV21.tv. Mirëmbëjtje.